tim, të cilët marrin pjesë edhe në gara të ndryshme ndërkombëtare dhe botërore, pse jo. Dhe në studio un kam zotrin Egzon Ukaçe dhe Selim Ademaj. Jo, Armand Selimaj. Edhe para pak sekundash. Kam të diskutuar çfarë. E diskutuam punën, më sigurohem manifestova ti. Ai thon dunda, se njihet si dunda. Po dunda, po thon dunda, god mashkull. Po besoj që ata që të luajnë e din për kampo. Sepse në vërtet u hutova ndodh në live. Por ajo që do të flasim këtu është për garat me makina, sigurisht ajo adrenalina që ndoshta ju e përjetoni më tepër dhe ndoshta do të ishte mirë që edhe na ndonjëherë me provu si dihet kur fatit. Pse jo? Pse jo? Po ne vashtu. Ka më shumë se 80 në orë. Një bilet nga policia e Kosovës. E kom pas një rast kur disa shoqe, kur ishim tri, e dishin që ne ishim pak më të shpejt. Po. Edhe vinim prej pes, thot një shu që thot tu të po vim me kusht që nuk i gronë ma shumë, ma shumë se 80, ma si e përmendë, ta shumë. Unë isim rrugës i ndala drita, ti shmrami, hana vizitante. Po. Dikur janë isin ato, njëtë mu priu edhe mazi, pa shumë kom përmtu që 80 po pa drita, nuk ju kom përmtu, që ndëroni. Pra ndaj nuk është ajo, nuk që ndëronë. Mundet të dhëna i zën tjetër. E tha edhe shumë driti kemi me folë për pasionin, për garat, në përgjësi. Fillimisht, qështë keni njës 2024-ën edhe sot do tjetë aktive 2024-ën asaj përket garave? Së pëdërzoni asë një hera? Fillimisht, ja pjallën në zonit se kjo ka vazit vitin e kalum e atë tjetër në pandër, prej ka pas sukses, se kjo le të regon spari, ma ndej për klubin, unë si ma vjetër pak për tjo. Do të flasim, do t'i marim të gjitha detaj. Për ndryshën e dyja që më gjithë, jemi kampion shumë peshtë, pra ndaj vazhdojmë me t'njitin më ta. Po. Po, Egzon? 2024 halos ka fillu. Ta marim që. Viti kalendarik. Jemi t'i përgadit me veturën, të ndryshime, përgadit për kampionat. Shpresoj që ka me pjesë 2024 si tri vitet para prake që i këm pasë. Kanë qenë vite mjaftë sukseshme, kam qenë kampion tri vite radha zi, shpesoj që edhe 2024 të vazhdoj njejtë. Për mësë me shku putë kështu zingjirin e qenit kampion. Sa është e rëndësishme ndoshta për juve që garoni gjatë vitit, ku nuk ka gara, nuk përdu me thonë të ushtroni, por të mirëmbani atë fokusin për gara të ardhshme? Zakonisht, dimrit nuk kemi aktivitet. Po. A vëdhe, munduam ma shumë me përgadit makinën, dhe i starton viti. Për ndryshë, dimrit s'kem nëjë aktivitet. Sigurisht. I kemi ato takime të rodhës, kontakte të përhershme, me kolegi ashtë, mrenda vendit e idejat për vitin ardhshëm, ose për shtigjet, ose dikush ka apetite matmaja për gara ndërkombëtare, dikush ka mundësi ma shumë se. Ky sport për më barët shumë, biri me zonën dhe dyshkëtu më parës, buqeti është gjithmonaj determinus, pa mande i vinë qëllimit, se në sportin tonë pa një buqet për ditë pasi. Sigurisht, kërkan mirë mbajtë. Zakonisht ne edhe tu përndru juve në për emisionin në përpërret prezentimin media është prezentimi i problemeve tona. Paktikisht kërkesa jo në është gjithmonë në dihmesa nga mos të me gjithë poblin, nga institucionet spori edhe mandej është sponsorimi nga kjo është një promovim i vendit organizatat e caktume e cila i kësha gjithmonë i ptojmë se me qenë se ligji është regullu për sponsorim për sportist dihet që është ka kalu për 30% që në tatimit gjitho organizat e mirë pëllë. Vetëm duhet më ofis një kru si popull me ditë që parat që datë kanë me shku shtetit, shtetin atribon neve, një arsujtojmë andim rezultate, kështu që sporti janë shkon për para, pa më varësisht që një sport, që do mos i oni ka nevoja, pra ndaj, aja është jetike për ne. Sigurisht, të flasim pak për autoklubin Prishtina Racing Team. E the që ka shumë vite që është klubin. Ne jemi konsolidum që qysh se është ndohë, kjo është njën para luftës dhe pas luftës. Jemi disa në tarë që kemi pas përvoj edhe para. Pra ndaj me një herë 99 kemi vazhdu.
kemi qenë një kohë bashkë shumica e antarëve të Prishtinës, mande jemi bo 2-3 klube, prej atëherëshit pak ma vonë është themelu klubi jonë, edhe prej atëherë jemi dikon kampion të dhatë pasmat fisht, gati gjitha të dytin vetë mund të them lirisht që kemi qenë kampion, pra ndaj edhe një femi si një klubi mirë fillti i automobilizmit, e po vazhdojmë me majtë atë frymë, jemi disa antarë pak ma vjetër që po mundohemi me majtë kitë tempo, mirë po shkonë me që se i kemi e në problemet tona, po planet tona janë gjithmonë të asynojmë majën. Kemi antarë që fatmirësisht për të spari herë në zonën Evropës qëndrore thirët, PACS, kemi pas kampion, ku i kemi mujtë edhe shtetet pësinje, ku e kemi më poshtë në Thojza dhe Sërbinë, ku kemi qenë të para po me marë, me qenë pjesë marës që në kanë anashkallu, e kanë anashkallu edhe shpallin, se kemi qenë ne kampion, prandaj e kemi një burje ku po jetësim për parë dhe po mujtë me i mujtë shtetet që janë matë porta. Prandaj planet janë të njëta, veç vazhdoj, prejtë mundësit. Ndërkohë, po të referon aprap Tunda, ndërkohë që të regove, mbrapa te ndonë disa fotografi nga e gjithë puna, e gjithë dhe garat, makinat të ndryshme, fotografi nga momente dhe kujtimet të cilat i keni shkrep gjatë të garave. Cili është ndoshta një moment që ti gjithmonë e mban mend, dhe gjithmonë ndoshta e merë për shembul në jetën personale, kur të regon diçka? Po. A din që është gjdo moment në gjdo gara është specifik, është problem me ndo këto. Unë nëse nuk jam mërënda garës, ose mërënda automjetit, gjithmonë përpishem edhe jashtë asoj t'jem zoni edhe fotografia e automobilistit, ose e klubit, ose e federatës tonë. Sa ma i mirë, sa ma shumë aktivitet, sa ma shumë përnaqitja, që ma mirë me na kuptu edhe bota. Momentet jënë, s'podi, një garë, muj me folë për zdo varë, ka një orë të YouTube, një orë momente, pra ndaj po kryesori është aj adrenalini, edhe sa ke mujtë ti me e kalu atë ko prej pike sa dherim, bë qka është dashtë me bo krejtë, të regimi gjonë për një ko shumë shkurë, për 2-3 minuta, me qenë se në në malore shumitën e kemë. Kje që po e shumë e mbroa, pa e po e shumë e dhe në kanë është vetura jota? Po është vetura ime, po. Që fa gjithë shumërije keni me veturën, sepse njerëzit arin definitivisht lidhen me veturat e tyre, dhe me emin bojtë, dhe sa do që ndoshta vjetër sot, kështu me vite, prap me është, ka shumica jonë, ka raste që jemi t'lidhën edhe emocionalisht me që ose prezentojmë diçka një pjesë tonë. Në përshemull të une është prezent gjithmonë e emni i birit të emë Ardit, i cili nuk është gjallë, i cili ka qenë garu së ri, ka përjetu aksident, pra ndaj une e kam jam ma specifik se kolegët e mi, gjithmonë është aj prezent bashkë me mu. Për nëshë edhe ta tjertë i kanë gjithë simbolet e veta, dikush e ka emnat e fmive, dikush e ka në ndonjë arsye 2-3, po edhe në fund janë reklamat e sponsorit. Pa tjetë. Andaj ne i kemi të përzime ato pak si emocione, se ne e dojmë edhe me shpirë në të shpuna që veç e bojmë për një emën. Në supermarket për duket. Do të pa që në gusht është lidhja me këtë vëturë, sa që ndonjë edhe momente shumë personale, edhe ju lidhje në momente personale. Si do mështë të une, po. Tjerët e kanë punë profesionale, unë e kom edhe emocionale. Dhe është një emrin e të birit. Po, për shambull që e gëzoni mund me të rëgu pjesën e vetë, nëse cili e përjetojmë pak ma nëryshe, po të gjithë jemi në mënyrë të caktu me të lidhën emocionalisht, edhe e kemi një mjetë tonin, si kur ushtari e ka atë. Êshtë edhe një farë forme vetë motivimit për me vazhdu para edhe mos me unë alkur. Êshtë e vërtet, ajo, gjithmonë qënimi jonë është me qenë i pari, nëse jenë rrethore duhet me qenë i pari, nëse jenë malore me qenë i pari me ko. A e mbanë mend garën e parë? I mbajnë mend, me qenë se në garat e para kemi qenë edhe si organizator, në tojnë edhe pjesëmarë se mande i nalkan përzi ato, pa kjo është një ndjenjë miksume. Për shembull në 89 njërë që gara e parë në Prishtinë, ka qenë në stacioni autobusave, ka qenë Korzoja dhe ka qenë të fakultetit teknika, e është gara e parë të nëmë pas luftës. E në atë garë, ajo pjesa që nuk shijet, që thojmë pas perdeve, gjatë organizimit gjithmonë ndodhe në gjona dheri sa ati organizohen, për shemë dhe mojnë men, u dufshim me i caktu pikat ku kemi vendosë ato pengesat për me dheviju e sande. Gjatë provave me një vetur timen, qëllon këfori dhe thotë,
dar ne do t'ju arrestojmë çka po bëni këta. E pi u tregojmë që arsyja është që kja. Mandeja ata nisën me nani mu vetë dhe vetë gati se ata nuk u inkuadrunë. E ato janë ato specifikat, ato gjonat cilat nuk shihen kur të matë një event. Po deri sa vjen, deri ta jo, ka shumë story e tregimë. Egzan, ti çfarë veture e vozisni edhe cila është lidhshmëria jote me veturën? A ki edhe ti një mesazh, një simbol ndoshta që mundet me të lidh çat shumë edhe emocionalisht edhe personalisht përveç që e din që kur hen ato vanin e parë e kërkojnë gjithë qysh. Unë vozit një veturë Opel, vitit 95 dikon. Nuk jam lidh hala emocionalisht me të se është viti i parë që e kam. E kam li, e kam dru veturën, e kam pas një makinë tjetër. Si jam lidhë hala emocionalisht me të, kam pas disa defekte gjatë këti viti, zakonisht trening, çdo trening e kam pas ka një defekt, më ndaj e kam ndresh. Në gorë. A është kjo që po e shohim tani? Jo, ishte kolegut. Jo, nuk. Okay. Astra TCR është kolegut për parindushit. Egzoni e ka modern më të vjetër. Kjo është Valdet Kaçandolli. Për ndryshë alo s'kom arrit me më lidh emocionalisht me të. Kjo është vetura që përshojmë. Shpresoj që t'ja njësi më lidh ma shumë me të. Po, besoj që posa ma shumë sukcese ka me atë vetur që aq ma shumë lidhesh. A ka pos në i moment që i keni roa pak pishmonë është ta që i një pfutë edhe shumë thell në lidhshmëri me vetura të e pas parasysh që nuk jenë edhe shumë thjeshta. Ma ndje e ki edhe atë presionin dhe shta familjar që jetu e rëziku jetën ose diqka të tilë, sepse e dim që duhet me kongo gja një farë profesionisti për me bogara. Zakonisht dimrit i bim pishmona, ku s'ka aktivitet. Sa t'ja fillon me dal dili, me pas mundësi me i ngara, anë asë si bim pishmona. Në botë ka dhe gara dimrore, po nuk kemi kapaciteta që me majtë ose rellë ose gara dimrore të mirë fillët, mirë po mahen, mahen oprodet, mahen tjera. Kjo ka disiplinat shumë pishtë automobilizmi. Për ndryshe, kur thetë e siguria, muj me thonë diresht që ne jemi shoferët matë sigurët. Mos të thëmë planet, mirë po në gjdo lej aspektiv, se gjdo event i joni është i sigurum, shtegu i sigurum, i kemi të gjithat me veti, nga zjarpisat, ambulanta, policia, sigurimet tjera, e jemi mranda të pajisën me rolbarë, dhe me thonë është e pjesë ambrojtëse, i kemi pajisjet e veshuna, i kemi helmetat, të cilat janë të homologume të gjithat, i kemi aparatin e kundër zjarit, ne jemi shumë atë sigurët se ju që dilni në metrat e parë, në komunikacion, me të vërtit je i rëzikun, prandaj ne jemi 99% sigurët. Dhe të rëziku është vetëm prej të primit nështëta, ata është të shumëtën, se ata e kemi edhe detyrë me bo në gara. Nëse ndodhë një ekses shumë rrallë, do në automobilizm, si do mas tash ka përparu teknologjia dhe siguria e vozitit dhe aty në jashtë, për në dhe e shumë shtirë me orderit e një lëndim. Që ndodhë, mirë po është shtirë me orderit e lëndimi, pra ndaj të thamë lirisht që ne jemi matë sigurëtit në këtë aspekt. E një jetën e përdiqme, a vëzisni shpejt si në gara, apo e lani pakën? Pikrisht këtu është ajo që zakonisht edhe apelojmë që vozicit, garusit janë ajo pjesa e kulturume e vetura. Disiplinë e gjithë qka. Ne i shpenzojmë atë energji dhe atë afinitet që i kemi në gara, është e mjaftushme 2-3 kara, ka 2-3 minuta me i majtë që ti me qenë 6 mujtë që thojnë i relaxumë. Pra ndaj duke e ditë se qëka ndodhë, ne edhe e kemi atë vedien që tjertë sa gabojnë e i shojmë edhe përpishemi të jemi shambull për ta jo, se po ndodhë që edhe ne ndojhere kemi nda një gutje mirë, po diku ku jemi matë sigurët. Egzan, ju a embodiment garën e parë, ose momentin kur keni vendosë me marë pjesë në garë, cili ka qenë a emocioni? Po embodiment, ka qenë vitin 2018. Që në gara parë në Prizren, slalom të tjërët. Po, slalom i shpejtë. Ka që në gara e mirë, jo në ajë rezultat. Që kom pritë për qa që marë një vend parë, dytë, për jo, largë ka qenë. Kështu që ka që në gara slalom. Më ndej në malë ure, ka që një kretë ndryshe. Ajo gara që më ka e ma shumë adrenalinë. Në fakt, aty pas ke fitu, e ke fitu atë ndjenjën që... Në slalom e kanë mundësit gjithë të ju përfshi dhe ju, përshamu, së të thatë parës, nëse dëshirojmë. Në slalom ka mundësi me arë zdo kush,
e obligushëm është me pas lej patën shoferin, bëhet një farë pagese fisnike dhe ku mundën me hin sikur në bazë në një organizate, se ka gara për biznese dhe për, ose parësitësh në përmet në një klubit, e aty është hapi i parë ku mundësh me vetur civile në arme testu vetën. Ta shë kemi viti dytë dhe disiplinën e slalomit me veturë elektrike cilat i ka ble federata. Edhe në atë mënyrë mundën më asë. Ajo është, është gare shkathësis në kërte shpejtësis. Po, edhe është rëzikë ma i vogël. Edhe është shpejtësia ma i vogël që arrin gjatë gares. Po. Shama malore arrin shpejtësi, ka vetura që arrin mbi 200 km në orë, që janë pista shumë me kthesat mdoja. Ato janë profesionistët do të thë, që e kanë arrit një përvoj. Përmi 200 km në orë, një teren malor, është këgja e rëzikshme. Aja është dhe nivelli seniorve, po. Dhe përgora slalom, është shpejtësia mesatare është dikon 50-60 km në orë, që së është nëjë shpejtësia. E kemi edhe super slalomin, është pak ma i shpejt, aty hinë rangojnë dhe veturat tuning, veturat profesionale tjera. Mirë po, në këto e kemi edhe garat për femnat, për cilat po shquhemi në rajon, se i kemi forcu shumë edhe pjesën ku edhe femrat kanë garu dhe kanë pas kampionatin. Dhe kanë interesim këgja. Edhe kemi edhe kampionën e... Kemi edhe një garuese... Brunilda Gjura është e para me... E ka fitu helmetën e artë. Brunilda ka qenë në emision, por kemi edhe një vajzë tjetër. Kjo është Rea. Kjo është pozicia jo në Rea, që i ka e shokut tonë dhe drejtorit klubit Gazmen Gashit, kjo është Rea Gashi. Këto e kemi pas përfaqësuese edhe për së pari herë kemi marrë pjesë në Evropë. Në Francë, po, kësi vjetë do të mbahet në Spanjë, prapë do të kemi përfaqësuese. Është disiplinë, me qenë se autosporti nuk është sport olimpik, prandaj automobilizmi e ka pillu këtë organizata botënore e autosportit si olimpiadë të automobilizmit. Ashtu qytur, ku kemi qenë të ftuar, ku midis 72 shteteve kemi zonë vendin e 10, pa pregadit. Do thotë kemi pas një afart shumë shkurt kohorë, vjetë, që është rezultat marëmanës, që kemi pas përfaqësuesin e kartingut, do me thonë rejën, e kemi pas edhe një djalë tjetër, kemi pas përfaqësues të e-sports, që matë me simulator, po. Kemi pas Gencë Masullin, Visar Gjikodin, po e kemi edhe Gencë Masullin, e kemi kampion të klubit kësi vjetë në kampionatin tonë, kemi pas rejën, do me thonë jemi prezentu mirë, por kësi vjetë kemi kohë ma shumë vregadit, ku do të marim pjesë në Spanjë. Edhe kjo është një pjesë, një kapitull i ri në autosportin tonë. Pra ndoj përshkojmë hapave të mirë, dhe të thëtë veç. Kjo ka rëndësi, edhe uroj që e thatë edhe me herët përkrahja e institucione, por edhe bizneseve, për ju bëjmë thirje që ti përkrahni ekipet vendore, sepse përna përfaqësojnë edhe po e tregojnë shtetin, emrin Kosovë, edhe atë dignitetin se qka mund të bëjmë të ke fundit. Por edhe biznesin tuaj, pse jo? Po, pra, në makinë. Bizneset e kanë 1% që nja paguin shtetit qdo vjetë. Shtetit thot, urnoni, drejtojuni me këtë përqindje sportistëve. Sportistët mandej prap atë i përgjigjën edhe shtetit, edhe i përgjigjën me rezultate. Andaj... Reciproke, është e mira reciproke për të dyja anët. Edhe një pytje kam shumë interes, cila është shpejtësia maksimale që vini mërinë dojherë? A me të regua jo? Po, të regua. Pe të regua, se ma se jeni garu si falet. Se ma shumë ka të regua. Kemi përjetu shpesh shpejtësinat nërshme, se edhe kolegët edhe shokët edhe kanë veturat nërshme, ose nëse jemi në përëndim, për shambull në Gjermanin nuk ka speed limit. Edhe mund është me testu qëfar do, Lamborghini, Ferrari, për në kanë do me vëzit, me 300, me vëzit edhe vetë. 300 nështë ajo, pak ma pak. Po edhe kolegë tjerë, edhe duke qenë edhe me ta, kemë bretu shpejtësina. Për apërste që të rrëf asaj, vetë kemë vëzik dhe redikon, vetëm ku e kemi pas mundësin. Po me siguri e se 1200, po se po, po ajo 300 shë andejve që është një temë në vetë, duhet me bo një emision. Qasë ku fillon adrenalina? Adrenalini fillon për i 60, mirë po ati është kulminacion. Morën për i terenit. Exakt, ti? Po në pak për 1300. Okej. Bajke, ja. Përgja shpejtësi është. Do të thonë vetëm me para mendu që shmu në të pekonë pozitja për mi 300. I kështë të pita drinët volanin në gjatë momentin. Jo, që e shumë për shembul. Dove që përmë kushtohet pak rruga, po jo, mirë. Për shembul vjetë... Qatë adrenalina ma në odë. Besadone pas në përjetu. Vjetë me një kolegë Edinaj, është një merahli BMW-së. Dullëm një ditë me një testim të shkurt
në BMW M6, harrova se do thot 330 e përjetum edhe me të vërtet vetura ishte jashtëzakonisht stabile, se teknologjia ka përparu. Në Gjermani kanë qenë se në Kosovë nuk lejo. Edhe ajo është evidente që tash nuk e panëndëru. Teknologjisë të tash edhe është bëse me kjerë tona të vjetra përpara 300 që ka qenë ndër, po 200 që ka qenë një dridhje për sikur ata që shkojnë sikur astronautë. Kanë një gjenerata e kjerë dhe bashkë. Po tash sigurisht. Planet për 2024, me qenëse veç e dhe jardhëm fundit të intervistës, veç e thatë pak a shumë, po cilat janë ato bashkë synimet tuaja, egzant? Synimet e mija janë nëse mbështesin atë si vjetë sponsorat, si vitet e para prake, besoj që do të marrë pjesë në dojë gardë dhe komptare, vlenë teksohet që edhe Fiat Cezë është një. Po, është një garë që organizohet në nivelin e Evropës Qendrore, ku ne marrim pjesë edhe me shteg, dhe të të jemi në kalendar të Evropës Zonës Qendrore, thirret Fiat Cezë, Centrum European Zone. Kemi një Fiat Cezë që organizohet edhe në Kosovë, po, zakonisht është i kampionat, e kemi pas që me ndjek edhe atë kampionat përvesh kampionatit nacional, po. Ato gjithë se jo dhe në garë në ndërkomtare. E kemi pas kullën, zakonisht e cila njëtë si shtegu maj mirë, ndërështisit më të mirë anë ishë Jugoslavi. Kësi vjetë do të kemi në kalendar Brezovitën, e cila është 8 km, është një shteg në rajon, është i njoftën, në qenë se shumë i gjatë dhe ka specifikat. Jashtë zakonshme, konkurojmë këtë vjetë me në kalendar të Fiat Cezit me Brezovitën, kësi vjetë jam në kullën. Dikush merë pjesë në kampionat nacional, dikush merë pjesë edhe në kampionatin e zonës qëndrore, ku veç edhe kemi pas kampion, Gazmen dhe Modën dhe Valdet ka që ndodhin, që të kanë vetura jashtëzakonisht pregatitëna, kemi edhe përparim dushin me TCR, i cili po pregatitët, të cilit po pregatitën, une po pregatitëna për pak ma tullëta, e kom kjerë ma djetër, ne veç që jemi ka shkojmë ka kategoria historikut. Tash, tu i trajnu të rritë, këshillat, eksperiencen, menda, është ajo që ja vlenë. Ne këshillat i kemi dhonë deri, tash kanë një stamena, këshillu neve, këshillu atë vitë dhe. Ani, të i ndonë. Kjo është mirë, kur i ndonë eksperiencat edhe këshillat me një anë e tjetërën. Ashtë. Shumë falim derit edhe njerë që e këni qenë bashkë. Në fakt, veç edhe një pyqe e kam për zotë një Armend, pse Dunda? Si vogël kom qenë pak ma i plot, edhe atëre kom pas afinitet, kom njësë shumë herët, si 5 vjetë kom njësë me shpoq interesim, edhe ashtë të qytë në mahalë edhe në shkollë. E gjetën a themë, si pak me i plodëm, Dunda, Dunda, mandej gjatë ekzibicionet mija në rota, gjatë kohës, metë si epitetët, sot njohin më shumë. Interesante, se menoj që edhe këto nofkat kanë farënësien. Gjithë e kemi pas, gani nërë, kërë një qenë, e kërë janë, jam kam jetë më shumë njohin si Dunda, se si emën. Po të ndonë shumë bukur edhe përgarues një emër që duhet më mbajtë mendë. Falënderit, po. Falënderit për kohën edhe për informacionet që ndonë me audiencën e ditare. Falënderit edhe juve, falënderaj e zakonisht mediat, ju falënderojmë, kjo është ndihmë e së për neve. Këtë gjitha herë është tafsira e hapur. Ju ftojmë në aparcijet në edhe tjeni pjesë e jona. Pa tjetër, se po. Ju edhe shikusit të në verumë. Kur ti përfundoni gara, tapet, hajde ne e nga të regu që kanë do. Sepse me të vërtet, trafik